Dursi konfirmohet vit pas viti si një port me rëndësi rajonale në pelgun Adriati Jonian. Autoriteti portualë saktëson se gjatë viti 2014, porti Dursit ka pasur kontakte me rëndës 60 porte në të gjithë globin, duke e renditur kështu Dursi në një prej porteve të rëndësishme në Balkanin përëndimor. Anijet trektare kanë transportuar afro 1.7 milion ton madra gjesej, pa përfshirë transportin e madrave me kontenier apo me tragete. Anijet kanë lundruar në portet e 20 vendeve duke përfshirë edhe portin e Houstonit, në shtetet e bashkuarat Amerikës. Sigurisht që destinacioni preferuar njësure dhe nga niveli shkëmbimeve trektare kanë qënë portet e pjesës blindore të gëdishtu ditapenin. Mësohet se shkëmbime trektare nga Durësi kryen me më shumë se 15 porte të Italis, që zë e parë për nga numri porteve. Me gjithse vëllimi më i madhi madrave me manje, realizohet me Rusin, më shumë se 320.000 tonë. Si pas të dënave të sektorit të statistikave portuale, sasia më e madhe e madrave për eksport është njësër me anje drejt porteve të Egyptit, ndërsa importet më të mëdhaj për kasin Rusis. Burimet bëjnë me dje se gjatë vitit 2014 në portet e Dekhelias, Damietias, Aleksandris dhe Portsajdit, janë shkarkuar më shumë se 235.000 ton madhra shqiptare, kryesisht klinker lënde par për prodhimin e cimentos. Nga Dursit, drejt Libis, janë njësur afro një 170.000 ton maldra, ndërsa 159.000 ton maldra të tjera drejt porteve të Turqis. 111.000 ton maldra kanë patur si destinacion tre portit të kinës. Në vendin e pes, ndodhet Italia në portet e së cilës kanë bëritur ma një trektare 34.000 ton maldra shqiptare. Rusia, Turqia dhe Ukrajina janë tre vendet e para nga portet e së cilës, njësën drejt vendit ton maldra të importit. Rusia zë vendin e par me afro 320.000 ton maldra, kryesisht grurë. Turqia dhe Ukraina kanë siel në durës gjatë vitit të kaluar përkatsisht 123.000 dhe 78.000 ton madrat të ndryshme.